I would say that these conspiracy theories. Do të thuja që këto histori konspiracioni janë të pavend për një vend alat në NATO dhe aspirant për në Bashkimin Evropian. Ditët e teorive të konspiracionit duhet i përkasin së shkuarës. Tani e gjitha ka të bëjë me faktet dhe do t'ju them që procesi për përcaktimin e individëve, sidomos individëve të rëndësishëm, është një proces shumë i gjatë dhe shumë tërësor. Dhe në kohën kur një vendim shkon përpara sekretarit të shtetit, pra që të nënshkruhet nga sekretari i shtetit, ai ka kaluar nëpër shumë nivele shqyrtimi. Mendoj se është e drejtë të thuhet që në shumicën e rasteve, në të gjitha rastet, dhe nuk flas vetëm për Shqipërinë, po flas për të gjithë botën. Në momentin kur dikush përcaktohet nga sekretari i shtetit për korrupsion domethënës, zakonisht është shumë e dukshme. Dhe mendoj se ata që thonë se janë të habitur, me gjas nuk po tregohen fort sinqertë. Those who say they are surprised are probably not being very sincere.